Ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov viziton Kinën të hënën dhe të martën për të diskutuar mbi luftën në Ukrainë dhe thellimin e partneritetit mes Moskës dhe Pekinit. Bisedimet midis Lavrov dhe ministrit i jashtëm kinez, i cili i bëri ftesën për vizitë ministrit rus, do të përfshin bashkëpunimin dypalësh si dhe tema të nxehta, siç është kriza në Ukrainë dhe rajoni i Azi Paqësorit, tha ministria i jashtëm ruse. Sipas njoftimeve, presidenti rus Vladimir Putin do të shkojë në Kinë në maj për bisedime me presidentin kinez Xi Jinping. Vizita do të ishte udhëtimi i parë jashtë vendit i kreut të Kremlinit që kur mori mandatin e ri presidencial. Kina dhe Rusia deklaruan një partneritet të gjerë në shkurt të vitit 2022, kur zoti Putin vizitoi Pekinin vetëm disa ditë para se të fillonte agresioni në Ukrainë, lufta më vdekjeprurse toksore në Europë që nga lufta e dytë botërore. Shtetet e Bashkuara e konsiderojnë Kinën si konkurentin e saj më të madh dhe Rusinë si kërcënimin më të madh nga një vend. Presidenti amerikan argumenton se ky shekull do të përcaktohet nga një garë ekzistenciale midis demokracive dhe autokracive.